Njihuni me gjyshen gjermane që shpenzoi 30.000 euro për tatuazhe. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një gjyshe nga Gjermania ka shpenzuar 30.000 euro për të mbuluar trupin me tatuazhe duke e bërë që të duket si një livadh i bukur dhe thotë se e dashuron trupin e saj si kur më parë. Kerstin Tristan, 56 vjeqe, është mbuluar me vizatimet të ndryshme përfshirë trëndafilat në këmë, shputat e leopardit dhe portreti detajuar në gjoks. Ajo me tatuazhet e saj ka joshur mbi 195.000 ndjekës në Instagram dhe thotë se nuk e ka ndërmend të ndalet së vizatuar i trupin. Kur e shikoj veten në pasqyrë, e shoh një livadh të bukur plot me lule që ka shumë dashuri, thotë 56 vjeçarja. Thotë se tatuazhi i parë i ndihmoi ta dashuroj veten, pasi kështu nuk ishte ndier më parë.